Në rastin e Viktor Orban dhe takimeve në kuadër të atij që i ka cilësuar mision paqëruajtës në ditët e fundit, Bashkimi Evropian ka reaguar menjëherë duke marrë edhe masa dhe duke menduar iniciativa se si ta detyrojnë që edhe të frenohet pak pas takimeve me Putinin, me presidentin kinez dhe me Donald Trumpin para atentatit të fundit. Pra, bëhe e ndjek me vëmendje atë se çfarë ndodhe dhe në politikë, si ka mundësi që ndaj të gjitha deklaratave dhe veprimeve të Aleksandër Vučić nuk reagon, sepse së fundmi ka thënë që do paqe në botë, por në të njëjtën fjali ka thënë edhe që Serbia do të kryejë stërvitje të përbashkëta ushtarake me Egjiptin. Tani ose do paqe ose përgatitesh dhe përgatit ushtrim për luftë. Në fakt Serbia tashmë është mësuar me të jetojë ose të funksionojë në sanksione dhe në kushtëzime. Dhe është të qarë se në pikpamin e madhe ose në strategjinë e afatgjate, Serbia është e kurzuar edhe me njohjen e Kosovës si pjesë e kapitullit 35 të negociata me Bashkimin Evropian, edhe me antarësimin e mundshëm të Serbisë në Bashkimin Evropian në aspektin e domosdoshmërisht për njohjen e Kosovës dhe fshinësisë së mirë. Por se loja e Serbisë tash për tash nuk lidhet vetëm me rrugën ka Bashkimi Evropian, por lidhet definitivisht me atë që ata e pretendojnë një mundësi e ndryshimit të rendit botëror, ose një krizë më e madhe në brenda Bashkimit Evropian dhe në raportet me Rusinë. Prandaj, unë besoj që është koha kur edhe Bashkimi Evropian do duhet që të shtrëngoj masat ndaj Serbisë dhe jo vetëm të kurzoj Serbinë me antarësimin ose procesin final të antarësimin në Bashkimin Evropian. Pra është me rëndësi që Serbia dhe gjatë rrugës tjetë më e kurzuar, më e vendosën më shumë në masa, në mënyrë që kjo logika dhe politika me dy karrige ose me dy kapele se quhet e Serbisë, pra edhe me perëndimin edhe me lindjen, të definohet një herë mirë dhe të mos përfitojnë nga të dyona.